acciai i ti cristi e atina sembra tona dricioi si te da bei che ta shohi mira sine Pacja dhe gëzimi Zotit Jezus, vëllezër e motra, qofshin me të gjithë ju. Pacja dhe gëzimi që janë dhurata të shpirtit shenjtë, të cilin ne do ta kremtojmë nesër në vigjilje, vëllezër e motra, dhe pas nesri, jemi në triditshin e lutjes për të dielën e rshajve. Dhe është një mrekulli. Kam dëshirë që përpara se të filloj lutjen mbretëreshe qiellit dhe rozaren e shenjtë me ju, të ndaj një dëshmi të thjesht, por që ka shndërruar jetën time, që i ka dhënë një kthes për gjithmonë jetës sime. Prekja e shpirtit shenjtë, përçafimi i atit qiellor, prekja e përçafimi të atit qiellor për mua. Por më së pari dua t'ju them, vëllezër e motra, atë që kam jetuar përpara. Thjeshtësi, dakord, varfëri, por në fakt nuk më mungonte asgjë. Isha me studime, gjithçka më shkonte mirë, kisha raporte të mira, kisha përpara një karrierë. Por diçka në zemër më gryente. Kisha urrejtje për babain tim. E një urrejtje që nuk e shfaqja, sepse ishte turp, ishte raporti, ishte kështu sa për takime normale, askush nuk e dinte, por brenda zemrës sime shumë urrejtje. Ajo urrejtje po më shkatronte. Ajo urrejtje po gryente në heshtje dhe po më shkatronte. Sikur se ju thash, në pamjen e jashtë me gjithçka shkonte mirë, kisha shumë miqësi,
shkolla më shkonte mirë, njerëzit më vlerësonin, unë për brenda po gryhesha, po shkatrohesha nga urrejtja. Kur një ditë më ftuan në një takim lutjeje në Messina, ishte një takim rajonal, karizmatik, me rreth 3.000 vetë. Si qëtë në palatin e sportit të Messinës. Mduket në pazarin e Messinës, ishte një pazari mal, ishte liruar atë ditë pikrisht për lutje. Dhe ndodhi kjo mrekulli. Si kurse isha në vendet e para, unë shikoja që gjitha të të rinj ishin të gjallëruar, plot me shpirtin shenjt, kishin guxim të shpallnin, nuk ishin prifta e morgesha, por jepnin lavdi Zotit, këndonin për Zotin, e unë thoshe si ka mundësi këto të rinj po i këndojnë Zotit, i duar të rokasin Zotit, qojnë durët nalt, me gzim nuk jo vjen turp. E unë thosha po studioj filozofi e teologji, që është fusha e Zotit, e nuk e kam këtë guxim. Nuk e kam gjithë këtë liri. Kur kanë thënë që ti qojmë duart nalt, ti mbyllim sytë, ti ndëgjojmë për qafimin e atit qiellor, unë për herë të parë kam ndëgju se realisht atit qiellor më ka përqafu. Më ka përqafu realisht. E aty për herë të parë, kam shku pastaj jam këshillu me eprorin tim, me meshtarin, me Padre Amedeon, edhe i kam thënë jam shumë mirë. Sotën për herë të parë kam falë babën tem. Sot për herë të parë, unë realisht jam një gjuj lirë nga mëkati. Me liri kam kuptu i prekon nga shpirtë e jashtë zakonshme shpirtërore. Ma shtë ba e lehtë me lanë mëkatet, ma shtë liru dhe e ati qilor, e te kam kuptu se ati qilor me donë pa fundësisht. E po më donë të duke zbraz shpirtin e ti, ati qilor ka një shpirt, shpirtin shenjt, shpirti i ti, është edhe shpirti i Krishtit, a i shpirt shenjt, lëvizi në mu, e kam një gju tamam se është në mu, jam një gju i dashtën nga Zoti realisht, jo vetëm me mendje, jo vetëm me kuptim, por realisht Zoti po më donë të. E atëherë, jam shëru nga urrejtja, nga ajo urrejtje që po ma shkatron të jetën time. Nga ajo urrejtje që me të vërtet kishte sjell blokime në jetën time. E pastaj kam thonë, o, veç të takoj babën tem, të përçafoj, të du, t'jap mundësi, t'i thamë se është në rrethin e dashnisë teme. E nga i moment pastaj, kam pas momente të mrekullueshme me babin tim, edhe kur i kam la kamt, i kam thënë bab kam qef me të la kamt, kur kam ardhur me pushime tek prindrit, kam përjetu momente fantastike, ku unë i kam dhuru gjithë dashurinë e atit qiellor, gjitha dashuri që e kisha marrë nga Zoti, ja kam dhuru bab se nan, se vëllezërve të mi, familjarëve të mi, të gjithë njerëzve që kam njohur. E kështu ka nisë kjo ecje lirimi, kjo rrugë e mrekullueshme plot me shpirtin shenjt. Pastaj çdo pengesë mashduk kurisën, peshat e jetës, vuajtjet, sëmundjet, problemet e familjes, nuk mjen duk as i gjë përballë dashurisë së Zotit. Arritjet e jetës, studimet mjen duk një pleh sikur se thotë Shën Pali. Gjërat që kam fitu mjen duk boshlek zero në krahasim me dashurinë e atit qiellor. S'mja duk gjo provimet, pastaj studimet, aftësitë mia, nuk e di, arritjet, asi gjo nuk ma duk e mirë, me vlerë, ma shduk kurisen, vetëm se gjdo gjo, ashtë i ka dhënë shije dashuria që më ka dhënë Zoti, i ka dhënë shije edhe provave më të rënda të jetës sime. Edhe atëherë kur njerëzit më kanë thënë jo, edhe atëherë kur njerëzit kanë bloku rrugën time, edhe atëherë kur njerëzit më kanë provu me provat më të ndryshme, dashuria atit qiellor më ka dhënë krah. Prandaj vëllezër e motra, jam i lumtur se kam fitu dashurinë e Zotit, kam fitu atë që është gjëja më e madhe, më e bukur, ajo që mund të jetë gjëja më e mrekullueshme për çdo njeri.
Prandaj jam i lumtur se Zoti e di se Zoti me do, edhe me shumë liri, me shumë gëzim, e shpall këtë lajm të mirë edhe për të gjithë ju, se Zoti ju don shumë, se Zoti don mi mbush me shpirtin e ti të shajt, don mi ju don shpirtin e ti pa mas, pa mas. Prandaj po e lusim këtë rozare me gëzim në zemër, këtë lutje mbretëreshe qiellit dhe rozare në shenjë, me këtë gjallëri pra, me këtë forcë që ne e për shpirti shejt, me këtë ri për të rritje, është një ri për të rritje, shpirti shejt dënë me bon një ri për të rritje të madhe në kish, në familje, në jetën tënde më së pari. Prandaj kurajo, kurajo, nuk ka plogështi që nuk e shërën shpirti shejt, nuk ka depresion. Unë i lutem Zotit që tri që janë në këtë lutje, nëse ka tri, por unë tri quaj edhe ata që janë 60, 70 vjeqa, 80 vjeqa, tri me shpirtin shenjt, nëse ka persona nga mosha 0 deri 100 vjeq, që pini ilaçe për depresion. Unë i lutem shpirtit shenjt sot në këtë rozare, që të shëroj çdo formë depresioni, e ti të shpallësh në botë, të gurgulloj aty në ty, shpirti shejt, e ti të qash në kam, e të thush nuk kam nevoj për ilaçe ma, kam shpirtin shejt, shpirti shejt më ka shëru, shpirti shejt po të shëron vllaj motër, kurajo, ato ilaçet, kam shku në një familje një herë, dy vajzat të reja, motra, 14 vjeqe, 38 vjeqe, ishte tavolina me një mal me ilaçe. Nevoj për shpirtin shejt, jo për atë mal me ilaçe. Ti ke nevoj për shpirtin shejt, shpirti shejt ta shndron jetën. Kurajo, kurajo. Atëherë, konsultohoni nëse doni me mjekun, por thoni kam kuptu shpirtin, shpirti shejt lëviz në mu, më duket se jam shru. Leni ilaçe, e po hargjoni edhe shumë lek, ato lek që doni me i hargju për ilaçe, nëse ju jeni, ju ashtë mërzit jeta, mos shkoni me ble ilaçe, mi nisni mu, pa frik, edhe do të shëroheni. Po e baj këtë ekstrem duket pak si kur po e baj për humor, por nisni për bamirësi priftave tuj, ilaçet, kap një qels, ashtë një qels, ju vjen të nimi me shku me pi ilaçe, me bombardu koken, e mu që cu, qënja familitarit tuj, e thoni pader, ma thuj një mesh, lutu për mu, dil nga depresioni, dil nga shkatërimi, dil nga urrejtja, shejtësh në ty. Shpirti shejt të do shumë, Zotit të do shumë, si mundesh ti je një biri Zotit, bie Zotit, nuk ke nevoj ta bombardosh koken me drogë, me bigjoz, me flikshti, me marinat e kësa jete, ti je biri Zotit, ti je bie Zotit, ti vlen shumë, ty të jep Zotit një shpirt pastërtie, një shpirt lirie, kurajo, ka shumë gjanat bukra në këtë jetë, kurajo, kurajo, Zoti jo dënë shumë, Zoti na dënë shumë, kemi marim të mbyllur aty në shtratin ton, në vetmin ton, qohu, shko pi një kafe me të afërmit e tu, shko për shëndeti, shko thuj du me lut një rozare me ty, kanë me thënë se je baj marë, kanë me thënë se ka kenë depresion i shkreti, e shkreta, e tash e ka menjen për lutje, s'ka problem, s'ka problem, kanë me thonë se je boj bezdishëm se kërkon lutje, ma mirë baho i bezdishëm duke ju lutë, baho i bezdishëm duke ju shërbyt tjerve, baho i bezdishëm duke ju busqesh, duke ju najt gati, se sa me u boj bezdishëm duke pi ilaçe, duke pi alkohol, duke shku në bigjoz, jo, jo, jeta jote vlen, edhe nëse s'ke lek, edhe nëse të duket se ke falimentu, edhe nëse Zoti ka leju falimentime në jetën tënde, mirë se ka nërë këto falimentime, sepse ka dashë Zoti me të ba me kuptu se ai ka vendin e parë, se dashuria ti është shëruse, se dashuria ti plotëson çdo nevojë tënde. Amen? Unë e lusë me gjithë shpirt,
Shpirtin e Zotit të zbrazet mbi ju, të zbraz dhëratat e tia, të zbraz ato dhërata sot për të cilat keni më shumë nevoj. Kurajo, kurajo, s'ka depresion që e mund besimtarin, s'ka ligësi që e mund besimtarin, kurajo, vlezër e motra, kurajo, mbushoni me shpirtin shajt sot, mbushoni me shpirtin shajt. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit shajt, amen. Mbretëreshe qielit gëzohu, aleluja. Se i që mëritove për të vartur, aleluja. Unë gjallë si pati thënë, aleluja. Lutë për ne hyjnë, aleluja. Gëzohu e galdo virgjëra Mari, aleluja. Zotë unë gjallë me të vërtet, aleluja. Të lutemi, o Zotë që në përngjalljen e birit tëndë Jezu Krishtit, u denjove të angushëllosh botën, bëj që në përnënën e ti virgjërën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës e amshuar, në për Krishtin, Zotin tonë. O shpirt shejt, dezbrit mbi ne, e prej qjellit derdh mbi ne, rreze tua plot me drit, eja o atë për nevojtar, eja ti në van ti bujar, eja ti që mendje të shndrit, ti në ngushtica në ngushllim bjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën të njetë rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat ngushllon, drit hyjnore plot shenjë të ri, ne shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku si e ti gjithë qka dështon, natyrt njeri u gjës qëndron, që tjetë shenjë të si ti don, njollat hiq dan nga të pastro, në shpirë tratan hire të rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanë ti që aqë dëshirojmë, mundin tonë ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në amshim të gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nponcin Pilat, u vunë e kryq, vdiqe u varos, zbriti në ferë, të tretën ditë unë gjallë së vdekuri, unë gjitë në qjelë, rinë të djathë të hyjt, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtërofte emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falin ne fajtorët tanë. E mos në lërë të bjem në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të nashtoj fejnë, të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina na e hyjtë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të na forcoj shpresën, të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës e bekuar të na përsos dashurinë, të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar nana e hyjt, e zën pa më katë të rjevshën. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde.
nëna Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Dërgo Zot. Apostoj të shnejt në kishën tënde. O provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të mundimit të mendojmë se Jezusi duke u lutur në kopshtin e Gjetsemanit u djersi gjak. U tha, shpirtin ma ka ploj një trishtim që më qonë në vdekje, qëndroni këtu dhe rini zgjuar me mua. Ati im, nëse është e mundur, largoje prej meje këtë kelk mundimesh, me gjitha të, le të bëhet jo si dua unë, por si do ti. Në lidhje me këtë mister të parë, ku meditojmë Jezusin duke u lutur në kopshtin e Gjetsemanit, dëshirojt ju kujtoj vëllezër e motra se si djalli don me na mashtru, me na bind se Zoti nuk na don. Njën nga taktikat më të holla të djallit, që ai ka për të mashtruar njerëzit, është për t'i bindur se Zoti nuk i don. Edhe është në të njëjtën kohë, djalli përpiqet t'i bind njerëzit se nuk janë të dashur prej të afër me vetë të tyre. Prandaj, mos i beso zërit të djallit që të thot se nëna jote, baba jytë nuk të duan, se vëlla jytë nuk të do, se motra jote nuk të do, se fëmijët e tu nuk të duan, nuk është e vërtet. Shpesher vlezër e motra, njerëzit përbalen me kryqe, përbalen me mangësi, nuk di ta shpreh dashurinë, por të don. I afërm jytë të don, nuk di ta shpreh. Janë mënyra të gabuara se si shprehin dashurinë. Prandaj ti që ke përjetuar dashurinë e Zotit, përpiqo ti kuptosh, përpiqo të falësh, përpiqo të durosh, sepse e të paktën të kesh këtë bindje të sigurt në zemër se Zoti të don pafundsisht. Edhe pse djalli mundohet të të bind aty në heshtje, se Zoti nuk të don, ja pse të kanë ndodhur vështirësi, thot, për këtë të kanë ndodhur kryqe të forta, jo. Zoti pikërisht pse të don, ka lejuar që ti të kalosh përmes provash, që të rritesh, të bësh i shenjtë, të kuptosh të tjerët në vuajtje. Prandaj kurajo, besoj zërit të Zotit që ëmbëlsisht të thot, të dua pafundsisht. Dhe mos i beso zërit të djallit që të thot se Zoti nuk të don e të afërmit e tu nuk të duan. Mos i beso këti zëri, sepse dashuria është në zemrën të ande, ti e ndjen tani këtë, Zoti po të përçafon, Zoti po të prek me shpirtin e ti të shejt, e Zoti është plot me dashuri për ty, shpirti ti i shejt është dashuria e ti për ty, dashuria e prekshme për ty, shpirti i shejt po të prek, dashuria e Zotit po të prek tani, që ti besosh një herë për gjithmonë dashurisë së ti, e mos të lëkunde shkur në dashurinë e Zotit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtërof të emrit, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona si falin ne fajtore tanë, e mos na lërë të bije në të ndim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty,
e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të ndekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të ndekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hytë, e zanë pa më katë rilëshëm. O Jezusim, në i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, apostullit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të mundimit të mendojmë Jezusin që e lidhin dhe e rrahin në obor të Pilatit. Pilati, duke dashur të kënaqë turmën, u alëshoi Barabën, kurse Jezusin, pasi e frushkulloi, u a dha ta kryqëzojnë. Edhe misteret e mundimit, vëllezër e motra, çdo misteri mundimit, në këtë rast edhe lidhja dhe rrahja e Jezusit në obor të Pilatit, janë shprehje të kësaj dashurie të jashtëzakonshme që Zoti ka për ne. Lejon të lidhet, të rrihet për ne Zoti Jezus, dhe është mënyra më konkrete për të treguar sa ai na do pafundësisht, lejon vuajtjen mbi trupin e vet, lejon të rrihet, të lidhet për dashurinë tonë. Në lidhje me këtë dëshiroj të tregoj shkurt një dëshmi të bukur. Para disa vitesh, në atë entuziazmin tim të egzageruar, unë shkoj për një vizitë tek një familje. Dhe si që thash me këtë entuziazmin e egzageruar, sa po hy brenda shtëpis, i drejtojm të Zotit shtëpis dhe i them, vla, Zotit të donë pafundësisht. Gjaja parë që i them. Edhe zojës shtëpis i them, motër, du me të thënë diçka me gjithë zemër, Zotit të donë pafundësisht. Faleminderit Zotit, thonë ta, duket sikur e morën këtë lajm pozitivisht, por nuk e imagjinoja se çfarë do të shkaktonte në atë familje. Pozitivitetin e jashtëzakonshëm, unë e thash me gjithë zemër, ju çova këtë lajmë, kisha zemrën duke më shpërthy, edhe doja që t'ju komunikoja këtë lajmë, se Zoti i don, se Zoti i don shumë. Por nuk imagjinoja rrjedhoja ta që të forta, kjo gruja, zoja shpis, kishte thonë, po unë e kam ditë se Zoti është krijuesi im. E kam ditë se më ndihmon. E kam ditë se duhet mi u lut. E kam ditë se duhet mi bë kërkesa. Po, edhe kishte thënë, a më don Zoti mu, më don, më don? Po, vëlla Nikolinin pas ka thënë, Zoti më don. Oh, a më don Zoti me të vërtet? O, Zot, a më don me të vërtet? E kështu të i bë, Zoti më dashka. Po, unë se pas kam ditë. Kë është një zbulim jashtëzakonshëm, Zoti më don, e ka nis pasaj krejt jeta saj është ri për të ri. Ka nis me shërbima me gzim familjarve, ka nis me përjetu gjana të reja, ka nis me falë, Zoti më don, Zoti më don, e kështu kjo fjalë, kjo lajmë i mirë që Zoti e don, ja ka ri për të ri krejt jetën, krejt jetën. Dhe në një test që kishte bënë një rast në famulli, e familitari kishte shkruajt, një nga pyetjet që kishte shkruajt,
A jeni gjuhë i dashtën ndonjëherë prej Zotit? Dhe kur jeni gjuhë i dashtën prej Zotit? E kjo motra kishte shkruajt në famulli, kishte shkruajt jam në gjuhë për herë të parë e dashtur nga Zoti, kur ka ardhur vlla Nikolini te shtëpia ime, edhe ka thënë, më është drejtu personalisht e më ka thënë, Zoti të don pafundsisht. Sa bekim vëllezër e motra. Të njëjtin lajm me të vërtetë ju jap sot me shumë gëzim dhe me siguri se Zoti ju do pafundësisht. A ty në qenë e qia, u qënë të rovë të emrit, artë në bëjtëria jote, u bëvë mesa jote, si në qia dhe ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në alër të bjem në tëndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zotim e ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zotim e ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hirë plotë të zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të në tjezusi. Shentja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavderuar dhe nderuar zoja bekuar nana i hyrë. Zën pa mëkat të rjedhshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, lutu për ne, dërgo Zot, apostuj të shenjtë në kishën tënde, po provani hynore, besoj plotësisht në ty, në misterin e tretë të mundimit të mendojmë Jezusin të kurorzuar me ferra. Ushtarët e shtin Jezusin brenda palatit, e veshën me mantel të kuq, dhe në krye i vun një kuror të gërshetuar me ferra. Atëherë filluan të përshëndesin, të falemi mbreti ju denjve, dhe i binin kres me kalam, e pështynin, dhe duke u gjënjëzuar para ti, kinë se nderonin. Edhe këto vlezër e motra kam dëshirë një dëshmi të shkurtër simpatike. Kështu kuptoni si jenë të bom të rritë tonë, të rritë që kena nga një herë, që i takojmë. Një ditë, një i ri më thotë, nuk ashtu mecë vla, nuk mecë kurisën.
Po qa ke dëshirë ti, lutemon për ty, i tham, mos ki marak, qa nuk ashtu të ecë? Nga cmoj vajzat, thot, nuk me ecin, nuk me ecë me ta. Po i tham i nga cmon, a ke seriosisht, a don, tja don me u martu? Jo marë, thot, i nga cmoj për mu tal? I tham, po jo, zoti, së mnimon zoti, thot, sa të mnimu zoti heq me femna? Po jo marë vlaj, tham, Zoti nuk nëjmon me bom kate. Zoti të mbron edhe kur ti bije në mëkat, por nuk ashtë nuk të përkrah në mëkat me bom kate. Kështës janë simpatik të rritë sot. Thot nuk nëjmon zoti. Nuk ashtë të mecë me bom kate. Për i të herë, zoti nuk donë që ti të bashkë. Zoti donë që ti t'jesh i lumtur, cili prindë. Dën me nëzit fmine vet me bon gjanat këqia, a që ma te për zoti nuk në nëzit, as nuk në përkra për gjanat e këqia. A tërë vlejzër e motra zoti nuk në ndihmon, që ne të bijem në mëkat, por zoti në përkra që të dalim nga mëkati për lumëtërin ton, të lëm mëkatin, të lëm rrugën e gabuar. A të herë, vjen një përkrahje e jashtë zakonshme nga zoti, kur e shef vullnetin ton të mirë për të lën mëkatin, Përkrahja Zotit bëhet shumë shumë e madhe. E zoja bekuar na lehtëson lënjën e mëkatit. Nga një herë, sidomos të rive, ndoshta jo duket vështirë që ta lënë një mëkat. Mund të jetë shumë e vështirë që të lësh drogën. Por me Zotin është gjithçka e mundur, vllaj motër. Nëse ti je i fiksuar pas bigjozit, Ka njerëz që po më dëgjojnë që mund të jenë 50 vjeçar, 60 vjeçar që lozin bigjoz. On ju them se Zoti nuk e don këtë. Është mëkat. Ja pse nuk je i lumtur. Lene bigjozin. Harroje. Kërkoj Zotit ndihmë dhe shkëputun nga bigjozi. Në jetën tënde dhe familjen tënde. Shpirti shenjt do të lirojnë nga bigjozi. Unë po lutem me gjithë zemër, kush ka familjar, kush po dëgjon që lot bigjoz, kush ka familjar që lozin bigjoz. Në emër të Krishtit shpalli shërim, e këtë vjeçe po e lusim që të gjithë këto vlezër e motra që janë, kanë varsin nga bigjozi, të çlirohen, gjaku i Krishtit të shëroj. A ti ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emër ju, Artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Sot, ne i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjerë në tundin, por në lërën dhe i keqi, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të ndekje sona me. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të ndekje sona me. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar Mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për tashën e fil të vdekje sona me. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të vdekje sona me. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të vdekje sona me. Të falim i mari, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëntja Marina, në e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të vdekje sona me. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hytë, lutu për ne me katarët, tashën e fil të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Marire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hytë, lutu për ne me katarët, tashën e fil të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Marire, të Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hytë, lutu për ne me katarët, tashën e fil të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, na i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëntë, si ka qënë e fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hytë, e zënë pa më katër ilshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne, dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të mundimit të mendojmë Jezusin që me kryq në krah ngjitet në malin e Kalvarit. Një këshill, vëllezër e motra, kur ne lusim rozaren, kur shpallet misteri, ndërsa thojmë aty ynë një herë e për 10 herë të falemi Marie Shenjtja Marie, duhet me nejt të menduat mister. Se ndihmon shumë kë meditim. Dhe kështë kuptimi rozarës. Pra tani në misterin e katërt, ne meditojmë, kryq në krah ngjitet në malin e Kalvarit. Atëherë, ndërsa po thojmë aty në 10 falemi Marie, të mendojmë Jezusin duke u ngjitur në malin e Kalvarit, me kryq në krah, ta imagjinojmë Krishtin duke u ngjitur në malin e Kalvarit. Amen. Aty në qenë e qiell, u shenjtërovë emrit, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falem i Marie. Jezusi, po, që ngjitet në malin e Kalvarit, mendojmë. Vazhdojmë. Të falem i Marie, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marie, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë. Po meditojmë Jezusin që ngjitet mbi malin e Kalvarit. Shenjtja Marina, na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Që me kryq në krah ngjitet në malin e Kalvarit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Që me kryq në krah ngjitet në mal të Kalvarit,
Shentja Marina nai hyt, luto për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jenë mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Që me kryç në krah, në gjitet në malin e kalvarit, Shentja Mari, nëna e hyt, luto për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jenë mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Që me kryç në krah, në gjitet në malin e kalvarit, Shentja Mari, nëna e hyt, luto për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jenë mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Që me kryç në krah, në gjitet në malin e kalvarit, Shentja Mari, nëna e hyt, luto për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shajt. Si ka qenë në filim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavderuar dhe nderuar zë e bekuar në na i hyt. Zën pa më katë të rjelshëm, o Jezusim, na i falë më katë tona, në shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot apostujt të shenjtë në kishën tënde. Po provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të mundimit të mendojmë Jezusin që vdesi gozhduar në kryq në mal të kalvarit. Jezusi kur pa nënën e vetë dhe pranë saj nxënësin që e donte, i tha nënës: grua qeut birë, mandej tha në zënës i si ka metje, aty ishte një enë plot me uthull, po sa i kërkoj uthullën, tha gjithë qka u krye, uli kryet edhe shpirt. Ku ka dashurimet madhe se sa kjo e Jezusit që jep jetën e ti në kryç për ne? Konkretisht, Krishti e ka shprejt dashurinë e tij për ne në mënyrë konkrete, jo në teori, jo me fjalë, jo me ndjenja. Ka vdek realisht për ne. Prandaj ne po meditojmë vdekjen e Krishtit në kryq, e ndërsa lusim këtë Ati ynë, këto 10 të falim i Mari, ta mendojmë realisht se Krishti ka vdek në kryq. Të kujtojmë këtë vdekje të mundimshme dhe vdekjen më të turpshme, të mundshme, për shpëtimin ton, për lirimin ton, për lumturin ton. Jezusi e ka bën realisht këtë. Ndërsa unë në fund të çdo të falemi Marije, do të kujtoj këtë mister duke thënë, kur thuhet Jezus, frytin e barkut të ndi Jezusin, që vdesi gozhduar në kryq në mal të kalvarit, do ta them e pastaj vëlla Krishniku përgjigjet edhe ju me Shentja Mari. Aty ynë që je në qiell, u shenjtër oft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Sot ne i falë fajet tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të vjenë në të ndimë, por në liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi, që vdesi gozhduar në kryç në mal të kalvarit. Shentja Mari, nëna e hyt, lutu për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi, që vdesi gozhduar në kryç në mal të kalvarit. Shajtja Mari, nëna i hyt, lutu për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plotë, të i bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi, që vdesi gozhduar në kryç në mal të kalvarit. Shentja Mari, nëna e hyt, lutu për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq në mal të kalvarit. Shenjtja Marie, nana i hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq në mal të kalvarit. Shenjtja Marie, nana i hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, vdes i goshtuar në kalvarit. Shenjtja Marie, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq për dashurinë që ka për ne. Shenjtja Marie, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq për lumturinë tonë. Shenjtja Marie, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq për të na çliruar nga çdo skllavëri e mëkatit. Shenjtja Marie, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi, që vdes i goshtuar në kryq që të na siguroi një vend në parajsë. Shenjtja Marie, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nana e hyjt. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nana Jeruzalemit të ri, zoja e Shkodrës, dërgo Zot. O provani hyjnore, të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bite evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, fritin e barkut tënd, pas kësaj shkretie, na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Të lusim me besim e devocion, edhe litanit e zojës, jemi në muajin maj që i kushtohet zojës e bekuar, dhe jemi edhe në prag të vigjiljes rëshajve, e duam që me dëvërtet kësaj nëne, t'ja drejtojmë zemrat tona, lutjet tona, kësaj nëne të mrekullueshme, që është tempull i shpirtit shenjt, e që ndërmjetëson që ne të marrim shpirtin shenjt. O Zot ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Krisht ndjena ne, o Krisht ndjena ne, o Krisht dëgjona ne, o Krisht dëgjona ne, ati prej qiellit hyj, ki mëshirë për ne, biri shëlbues i botës hyj, ki mëshirë për ne, shpirti shenjt hyj, ki mëshirë për ne, trinia e shenjt një i vetmi hyj, ki mëshirë për ne, shenjtja Mari, lutu për ne, shenjtja nëna e hyjt, lutu për ne, shenjtja virgjra e virgjrave, lutu për ne, nëna e Krishtit, lutu për ne, nëna e Kishës, lutu për ne, nëna e Hirit të Hynueshëm, lutu për ne, nëna e Kulluar, lutu për ne, nëna krejt e pastër, lutu për ne, nëna e papërlyer, lutu për ne, nëna e paprishur, lutu për ne,
veçur. Lutu për ne. Nëna e mrekullueshme. Lutu për ne. Nëna e këshillit të mirë. Lutu për ne. Nëna e krijuesit. Lutu për ne. Nëna e shëlbuesit. Lutu për ne. Nëna e Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Virgjëra e nderueshme. Lutu për ne. Virgjëra e lavdëruar. Lutu për ne. Virgjëra e pushtetshme. Lutu për ne. Virgjëra e mëshirshme. Lutu për ne. Virgjëra besnike. Lutu për ne. Pasqyrë drejtësie. Lutu për ne. Selia e dijes. Lutu për ne. Shkaku i gëzimit ton. I përshpirtshëm. Lutu për ne. Visari nderueshëm. Lutu për ne. Visari zgjedhur për shpirtërie. Lutu për ne. Drandofilia e mrekullueshme. Lutu për ne. Kulla e Davidit. Lutu për ne. Kulla e Fildisht. Lutu për ne. Shtëpia e Art. Lutu për ne. Arka e Beslidhjes. Lutu për ne. Dera e Qiellit. Lutu për ne. Ylli i Mëngjesit. Lutu për ne. Shëndeti të Sëmurëve. Lutu për ne. Streh haj më katarve, ngushëllimi të pikëlluarve, ndihma e të krishterve, mbretëresha e engjëjve, mbretëresha e patriarkve, mbretëresha e profetve, mbretëresha e apostojve, mbretëresha e dëshmorve, mbretëresha e dëshmitarve, mbretëresha e virgjërave, mbretëresha e të gjithë shenjtërve, mbretëresha e zënë pa mëkat të rrjedhshëm, mbretëresha e ngjitur në qiell, mbretëresha e shenjtës rruzare, mbretëresha e paqes, mbretëresha e thirrjeve të shenjta, o qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Na falni, o Zot. O qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne, o Zot. O qengji hyj që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. Në mbrojtjen tënde po ngasim, o shenjtja nëna e hyjt. O zlutjet ndër nevojat tona, por o virgjëra lume dhe e bekuar, na shpëto për herë prej të gjitha rreziqesh, zoja jon dhe ndërmjetëse jona, me birin tënd na pajto, birit tënd na porosit, ndërduar të birit tënd na lësho. Lutu për ne, o shenjtja nëna e hyjt. Që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, jep na ne shërbëtorve të tu, po të lutemi, o Zot, ti gëzohemi për herë shëndetit të shpirtit dhe të trupit, e në përndërmjetësi të së madhërishmes dhe gjithmonë Virgjërës Marie. Ti shpëtojmë trishtimit të tashëm dhe ti gëzohemi gazmendit të amshuar në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lutu për ne, shën Jozefi. Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. O Zot, ti kemi në ndihmë meritat e fatit të shenjtës nënës sate, që të fitojmë me ndërmjetësi të ti, çka nuk mund të fitojmë me ligështit tona, që jeton e mbretëron për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lutja për kanonizimin e të lumturuarve im Zot Vincenc Prenushi me shokët martir, trini e shenjt, atë e birë, e shpirt shenjt, ty të qofshin lavdin, ndera e bekimi, që ja këtë dhuruar kishës e shenjt, të lumet Vincenc Prenushi, me 37 shokët martir, si model besnikërie ndaj Krishtit, dhe dashurie të pakushtëzuar ndaj vëlezërve, të lutemi me përvojtëri, ashtu si që janë të lumë tashmë në qiell, dhe njohu tani ti lavdërosh edhe këtu në tokë, duke na dhënë hirin që aq shumë e dëshirojmë, dhe që me ndërmjetësinë e tyre të përbashkët, me besim të kërkojmë. Ta kërkojmë një mrekullin nga Zoti, të lutemi për çiftet, gjithsej cilin një hir specifik, si pas nevojave që keni, dikush mund të kërkoj që të ketë fmi, një çift që nuk ka fmi, dikush tjetër nëse ka një sëmundje të pashërushme t'i kërkoj Zotit që për ndërmjetësin e martirëve shqiptar që dhan jetën gjatë regjimit komunist për Krishtin në Shqipëri të shërohen nga kjo sëmundje pashërushme. Nëse keni ndonjë person që e njihni që është në gjendje kome, lutoni për ta në këtë moment që martirët të ndërmjetësojnë para Krishtit e të na nxjerrin këtë shërim. Besojmë në ty, o Zot, artë mbretëria jote. Amen.
ati unë që jenë qil, u shenë të roftë e mërjët, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote. Bukën tonë të përdiqme na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bje në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shajtja Mari, nana i hytë, lutë për ne më katarët, tashën e fillë të dekës sonë, amen. Lavdijatit e birit e shpirtit, shajtë. Si ka qënë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Po lusim edhe një ati ynë, të falim i Marie Lavdijatit, në ndertë të trinisë së shenjë, si pas njetit të atit të shenjë dhe për nevojat e kishës. Ati ynë, që jene qilë, u shenjë trofë të emryt, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shajtja mari, nëna e hytë, lutë për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Engjëlli zoti qeroj tarim, pasi hyj për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sëndo, amen. Për të gjithë të afërmit tanë të vdekur, jepu a o Zot pushimin e pasosur, e u shndrit drita pa mbaruar, pushofshin në paqe, amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, dhe që ty të duam gjithmonë, zemra Zojës nënës son, qofshi shëlbimi jon, nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, apostit të shajt në kishën të ndë, o provani hyjnore, besaj pëtësish në ty, në bekoft hyj gjithë pushtetëshëm, në ruajt prej gjdo të keqe, e në përcjelt në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin, aleluja, aleluja. Falenderojmë hyjn, aleluja, aleluja. Vëlezër e motra kjeruzare, kështu mund të këputet nëse ne e tërheqim, nëse me këtë rozarin fizike, thjesht ja lidhim kom djallit, ai e këput. Por rozarin që e themi me besim, rozarin që e lutim, kjo rozare, kur ne e lusim, ja lidh këmbët e duar djallit, e nuk ka forcë mbi ne. Dhe as një shpirt i keq nuk mund ta këpus këtë rozare që ne kemi lutur. Amen? Prandaj kurajo, me rozarin e Zotit e bekuar, me besim në zemër, me sakramentet, me fjalën e Zotit, do të korrim të vazhdueshme. Krishti është me ne dhe nëna e tij e shenjtë janë gjithmonë me ne. Unë ju uroj me të vërtetë çdo bekim, uroj çdo të mirë në trupin e shpirt të gjithë juve dhe ju pres me shumë kënaqësi në orën 3 të pasdites, që të lusim së bashku, kur orëzën e mëshirës hyjnore. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.